Kur ata më tha, unë nuk i kam obligim me i shiku as prindit, as vëllezrit e tu. Leje shkollën, mos më ndo me punu. Unë dola në shtëpi për kujdesin e prindeve. Përshëndetje, jam një vajzë në mosh 52, e pa martuar, e pa punësuar nga një qytet i Kosovës. Fati im sa shumë sa një roman. Isha e re, faleminderit nga Zoti, kisha bukuri, kisha aftësi të shkollohem dhe kisha gjitha. Por fati im beta si jam vise. Më përcjelli fati ti shikoj familjen rënd më rënd. Që nga kunata që kishte probleme shëndosore e deri te vjerrit. E sot nuk më njev kunata, se e ka rregullu jetën e vetë. Prindit e ndjerë filluan të kenë probleme shëndosore. Kisha vetëm një vllah të martum e ceka kunata madhe dhe katër vlezër, jo të martum. Kunata më tha, unë nuk i kam obligim me i shiku as prindit, as vlezit e tu. Leje shkollën mos më ndo me punu. Unë dola në shtëpi për kujdesin e prindeve dhe katër vlezërve. Gjdo vla që u martojke, kunatat më thonin, ne nuk kujdesmi për prindit apo vlezërit e tu. U martun vlezrit të gjithë, unë beta plot 18 vite në kujdesje vetëm në shtëpi dhe në banatore. Ndruan jetë prindit dhe se cili vla unda në përshpit e tyre. Nga presioni nuseve, ja munda, ja s'ka. Unë beta me pasoja shëndosore, nga pesha kam probleme me unaza. Nuk mundem të punoj për shpenzimet e mia të pakten. Tash ku kërkoj pare për mjek, as telin s'ma hapin, edhe më përzon nga shpia, si nuset, si një vla. Ku mbeti rinia ime? Kur kisha raste të punoja të martohem, po nuk kisha dërgjegje milan pa buk prindit e vlezurit. Ku mbeti shëndeti im sot? Nuk kam kujdes për mua. Unë pata më shumë vite kujdes si një nën për të gjithë. Pse kjo jetë kështu e pa drejt? Nuk e ka meritu kështu një jetë e mbyllur pa shëndet të mirë, pa gjëra materiale. Më besoni në Zot që sa kisha gjithmonë ju kam ndihmu si në mënyrën materiale, si në raste urgjente. Për Zoti qoftë me mua. Zoti dhash mëshirë këtek unë. Të nderuar lexues, ju përshëndes, çdo shkrim e lexoj, ju a kuptoj gjendjen tuaj, por jeta qen ka kjo. Ju lutem anonim.